أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. E falenderojmë dhe madhrojmë se çdo herë Allahun e lartësuam, atë falenderojmë, atë madhrojmë dhe vetëm prej tij ndihmë, falje dhe rahmet, mëshirë dhe udhëzim kërkojmë. Paqja dhe mëshira e Allahut bashkë me selamet tona qofshin për pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam. Lutemi për familjen e tij, shokët e tij dhe për gjithë besimtarët dhe besimtarët gjallës së të vdekun dhe për ata që kanë marrë pas nesh deri në ditën e Kiametit. Jemi në dersin e 18 së bashku, edhe që 18 javë kemi bisedu tema të ndryshme. Tema e fundit, cilën e përmendëm, këtë bëj rreth ajetit cilën besimtari lexon më së paku 17 herë në ditë, e që ka ajeti ghayril maghdubi alejhim waladdallin. Edhe tham që është sfidë shumë e madhe për besimtarin në gjitha kohrat, e veçanërisht për ata të kohrave të sotme, muslimanin bashkohor, që mos me kanë prej atyre që Allah është i hidhur me ta, e që kanë jehudit ose hebrejt, por edhe ata musliman që e din hakun edhe nuk punojnë me ta. Sikurse është edhe sfidë shumë e madhe mos me kanë prej waladdallin, prej të humburve, e që janë të krishtert, edhe hynë gjithë besimtarët që nuk e din hakun, por munohen me punu në bazë të kojtjeve dhe epsheve të tyre. Kështu që është sfidë për besimtarin me kalu këtë udhkryq. As mos me anu tek ata që din, po s'punojnë, e as mos me anu tek ata që punojnë e nuk din. Kur besimtari e kalon këtë udhkryq, është pastaj në rrugën siratal mustaqim. Është në rrugën e drejtë. Është ajo rruga në cilën pejgamberi alayhis salam tha, kjo është rruga jeme dhe rruga e krejt pejgamberëve që kanë thirrë përpara meje. Është ajo rrugë në të cilën tha Abdullah ibn Mesudi, siratal mustaqim është rrugë që pejgamberi alayhis salam na ka lënë të gatshme, fundi i saj është Firdausi me emrin e Zotit. Tash kjo sfidë besimtarët që mos me qenë as prej atyre që punojnë pa dije, edhe prej atyre që dinë e nuk punojnë, e pason pasaj një sfidë tjetër, cilën e kemi prezente, sidomos në kohën e sotit. Për shkak që pastaj besimtari ka një sfidë që prej asaj që punon edhe din, çka me vepru edhe çka me lanë. Çka me marë, me punu me të, edhe çka me lanë për një kohë tjetër, ose për ndonjë rrethon tjetër. Kësaj teme në shariat e gjejmë me emrin fikhul aulawiyat, fikhu i prioritetet, ose të kuptuar i drejt çka është primare. Nga se shariati, feja e Zotit është shumë e gjatë. Është shumë e madhe, edhe besimtari s'ka mundësi me punu me këtë shariatin e Zotit. Kështu që qysh ka sfidë atje, as mos me kanë prej atyre që dinë e s'punojnë, as mos me kanë prej atyre që punojnë e s'dinë, është sfidë shumë e madhe tani me ditë çka me punu, kur me vepru, ka njëherë kur mos me vepru. Kjo temë është shumë temë e rëndësishme, cilën dietarët na kanë përmend, qysh prej dietarëve të gjeneratave të hershme, e që normal bazën e ka në Kur'an dhe në hadith. Pra, kjo ka në sfidë, tham, e besimtarëve çdo herë, por sidomos në kohën e sotit, ku jeta po e shohim që na u ka bë dinamike, po thojnë, edhe na u ka bë shumë e shpejtë. Tash besimtari nuk ka fort kohë me u mendu çka me vepru, çka mos me vepru. Nuk ka kohë me marrë shariatin e Zotit komplet edhe me ia dhënë hakun se s'mundet. Andaj edhe Allahu thot për Benu Israil, thot i kemi thënë merrni bi ahsaniha, ma të mirën e shariatit. Tash mendja që nuk është e ndriçuar me vahjen edhe me shpalljen hynore, ai e kupton këtë ajet në formë të gabuar. Se ma të mirën e saj i bën ato të keqen lënë. Kjo gabim ka se në shariatin e Allahut nuk ka, runa Zot, nuk ka kur gjë që është e keqe ose diçka që është e pa kuptim, ose diçka që është pa hikmet, pa urtësi. Mirë po, merren ma të mirën e saj, Allahu i ka thënë Benu Israilve që krejt e vratin, ju nuk mundi me marrë me punu me ta.
Se ju jeni njerëz, jeni të dopt. Po në mujshi që ata më të mirën, mujshi që ata që nuk bën me elan anash, e këta na ka mësu pra edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Pse besimtari ka nevojë për renditjen e prioriteteve? Ka nevojë shumë të madhe, nga se nëse njeri nuk e ka të qartë çka është e rëndësishme, e çka është më e rëndësishme, e kjo tani me ndryshu varësisht vendit edhe kohës, shumë kollaj, ani pse thamë është siratal mustaqim, mirë po mundet me deviju. Renditja e prioriteteve i ka mungu edhe mushrikëve, i dhujtarëve në kohën e pejgamberit alayhis salam. Kur pejgamberi alayhis salam i thirrte në din, i thirrte në fe, i thirrte në iman, ata dilnin edhe i thonin pejgamberit alayhis salam, ka dalë pak se nuk është edhe na që zbojna mirë. Edhe na kemi thot do punë shumë të mira. Allahu këtë na përmend në surën Taube, ku thot Allahu: "Ej'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah." Thot Allahu: a mos e keni konsideru të barabartë dhënien ujë haxhive, edhe me i dhonë buk atyre, edhe me u kujdes për qabën, baraz me ata që beson Allahun edhe pejgamberin e tij? Se mushrikët i thënë pejgamberit sa çore, na jemi çata që jemi kujdes për shtëpinë e Allahut që sa vite. Na jemi çata që haxhive i dhojna ujë. E na jemi çata që thirrim mish për haxhi. E jemi çata që jemi kujdes për harimin e Zotit që sa vjet. Domethënë, kjo është punë e mirë. Mirë, po kjo është punë e mirë. Po kur e vendos në listën e prioriteteve, krahasim me besimin në Zotin, edhe në pejgamberin alayhis salam, edhe luftën në rrugë të Zotit, tha Allahu la yastawuna 'inda Allah, nuk janë baraz tek Zoti. Kjo që po bëni është e mirë, mirë po në krahasim me imanin, kjo është zero. Kështu besimtari punët e tij do të me i vendos në peshorën e prioriteteve. Ka njëherë një vepër për një më është e mirë, mirë po nuk e ka kohën, nuk e ka vendin, nuk janë rrethanat, duhet me ditë me i vlerësu këto, për ndryshe, kjo dërgon pasaj në telashe. Një anë për dietarëve bashkëkohor që fol më shumë të për këtë temë, është Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, Allahu mëshiroft, e ka një libër për këtë temë. Ai thot një anë për arsye, pse muslimanët sot janë në këtë gjendje, në gjendje jo të lakmueshme, jo të mirë, është mungesa e fikut të prioriteteve. I kanë dhënë përparësi diçka që nuk u dash me dhënë. Ata në parsorën e kanë neglizhuar, e kanë lënë në fund. I kanë filluar më mirë me njëri tjetrin për çështje dytësore. Luftën me pabesimtarë kanë lënë ana shkrejt. Edhe këtë kjo thot ka dërguar që ummeti islam mu dobësu shkaku që besimtarët nuk janë të ditë se çka duhet me pat prioritet. Tema është shumë e gjerë, po një komar veç 3 pika për takimin e sotëm. 3 gjëra duhet me i dhënë prioritet për para 3 tjera. E para kanë thënë dietarët, el ilmu qabla al amal. Duhet me i dhënë prioritet diturisë për para punës. Duhet me i dhënë prioritet e ilmit, dijes për para punës. Nga se besimtari nëse nuk e paraprin punën e tij me dituri, thamë që mundet me kanë pej të humbërve, mundet me kanë atje walad dalin. Andaj edhe Imam Buhari, Allahu mëshiroft, në Sahihun e tij, një kapitull e ka emërtuar, thot babul ilmi qabla al qawli wal amal. Kapitulli i diturisë para fjalës dhe punës. Do me thonë njeriu para se me fol ose para se me punu, do të me ditë që kjo është prioriteti. Me i dhënë prioritet dijes për para se me fol ose me punu. E këta ja ka mësu Allahu pejgamberit alayhis salam. E dini ajeti i parë cilë ka qenë Iqra, lexo. Ajeti i dytë, oti që o imbuluar, qau edhe thirr. I kemi përmend 7 cilësitë e thirrësit. Qau edhe thirr dhe Zotin tën madhrohe. Njëherë po i thotë lexo, për shkak që ti për më uqu edhe me i thirë tjerë në fe, edhe për me madhru Zotin tën, nuk mundesh pa dituri. Duhet me apri ilmi, me parapri ilmi, duhet me parapri dituria. Andaj ajeti i parë ke qau lexo, tani ajeti i dytë e i tretë ta qau edhe thirr edhe Zotin tën madhrohe.
Kështu që besimtari para se me adhuru Zotin e tij, edhe para se me bë davet tek të tjerët, duhet me pat ilm. Për ndryshe, ai mundet me vepru, po ma shumë ka me bë dëm se sa dobi. Nëse një njeri nuk i jep prioritet dijes përpara ibadetit ose punës, shumë ka gjasa që ma shumë bën dëm se sa që bën hajër. Ati i pështjellë masanej edhe ai fol për devotshmëri, fol për namaz, fol për ibadet, mirë po gjasa që me jahuq janë shumë të mëdha. E i tillë ka qenë ai personi që u shku tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur pejgamberi alaihi wasallam ka qenë duke nda plashkën e luftës. Edhe duke nda pejgamberi plashkën e luftës mes ansarëve dhe muhaxhirëve, ai ngritë dhe i thot: "I'dil ya Muhammed." Thot: "Ndaj drejt o Muhammed, se nuk je duke ndajt me drejtësi." Pejgamberi sa shkohet, sikur se shkohen edhe sahabët. Një njeri e merr guximin mas pare më u drejtu në emër pejgamberit alayhis salam, tani po i thot: "I'dil, fa innaka lam tu'dil." Ti nuk je të do drejt. Ta ndaje plashkën e luftës me drejtësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot: "Wailaka wa man ya'dilu min ba'di." Thot: "Mirë për ty, po kush don drejt nëse unë nuk daj?" Atëherë Omeri shpatën çdo herë në gjendje të gatishmërisë, e thot: "Ja Rasulullah, më urdhëro mua që t'ja kpus kokën e tij." Pejgamberi ai sa thot: "Jo, se prej ti edhe prej atyre që kanë me pasu këta, ka mu bë një fitnë e madhe." Ka mu bë një fitnë e madhe. Pse? Kanë me dal njerëz që kanë me punu, po s'din. Ai në sytë e tij drejtësia u kanë tjetër ai prej asaj që ka bë pejgamberi alayhis salam, që ta bën pa dituria. Tani prej tyne ka qenë edhe ata Khawarij që u ndal kundër Osmanit dhe kundër Aliut, e kanë mbyt Osmanit, e kanë mbyt Aliun, edhe sikurse e kanë mbyt një pjesë të madhe të sahabëve. Kështu është pra kur nuk ja paraprin dija punës. Andaj edhe Muadh ibn Jabal, Allahu mëshiroft, thot: "Dituria është imami, puna është xhamati." Njeriu duhet me vendos diturinë për imam, e ilmin e parë. Tani punët duhet me shku varg pas tij, sikurse shkon xhamati mas imamit. Kjo është prioriteti i parë që sot besoj musliman ka nevojë me ja përkujtu. Prioriteti i dytë është prioriteti kualitetit ndaj sasisë. Me i dhënë prioritet kualitetit e jo me i dhënë sasisë. Ose në gjuhën arabe i thonë me i dhënë prioritet kejf, si, fjalës si, përpara se me i dhënë prioritet fjalës sa. Kjo tani është temë e gjanë që përfshin shumë pika. E para, pra me i dhënë prioritet ibadeteve, formën se si po ja kryjm, jo se sa po kryjm ibadet. Ka njëherë njëri kur sidomos në fillet e udhëzimit të tij, mundohet me bëj ibadet më të madhe. Edhe i shton dozën e ibadetit, se ky i ka dhënë përparësi fjalës sa, jo si, të kundërtën asaj që na kanë mësuar dietarët. Po thotë Sheh Jusuf Kardawi edhe dietar tjerë. Duhet me i dhënë prioritet fjalës si, jo fjalës sa. Njeriu falet, agjeron, bën ibadet, mirë po nëse ka synimin sa u fala, nëse ka synimin sa lexova, e nuk e ka synimin si i kryta këto, ato ka rrezik që mos me përfitu kur gjë prej tyne. Sikurse pejgamberi sa transmetohet, kur hini herë në xhami, edhe po e sheh një litar vjerrur për murin e xhamisë. Litari vjerrur, pejgamberi sa po çuditë se çka po lyp litari në xhami. Atëherë thotë, çka është kjo? Thonë, ky është litari filanës. Kur të falet gat, ja nis edhe mahët për litari, që me nejnë ka ma gjatë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me njëherë agon. A i bekum thët, iklefu min el a'mali ma tutikun. Rokjuni punve me takat. Ma tutikun, qatë sa keni mundësi. Thët, e mos u lodhni prej punve. Fe inna Allahe la jemillu hatta temilu. Allahu nuk lodhët, nuk mërzitet me në njënin për juve, dhe t'ja njës një më mërzit. Pra njeri që dhëtë më baj ibadet. Nëse e shes që është lodhë,
Nëse e sheh që ka filluar me u mërzit, thot pejgamberi sa le të ndërprej. Le të ndërprejnë se edhe Allah mërzitet thot prej tij, çysh mërzitet kë ndaj ibadetit. Kështu pejgamberi sa pikallzon që çaj ibadet që bëhet në çat formë, duke u ka për litarit të nejt me zërën kam, ka ibadet jo ai që e kërkon shariati. Nuk është ai ibadeti kërkuar, është ibadet që njeriu nuk i sjell dobi. Pra që kjo është prioriteti i kualitetit ndaj sasisë. Nuk ka rëndësi sa, rëndësi forma. Pejgamberi sa këta ja ka mësuar dhe shokëve tij, është mundu me eduku ata në atë formë, sa që me im thonë, jo, bëni punë të mira kapak, nga se ju vinë me rujt energjinë edhe për masanej. Nga se rruga është kogja e gjatë. Nëse vazhdoni jënë në qatë formë, mundësia e devijimit është shumë e madhe. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Abdullah ibn Omerit. Thot ja Abdullah, la takun ka filan, kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl. O Abdullah ibn Omerit. Ky Abdullah ibn Omerit ka qenë njëri prej sahabëve më i përkushtuar në ilm edhe në sunet. Edhe pejgamberi sa të e ditë çfarë djalë i ri, entuziast për me punu me ligjin e Zotit, me punu me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po i thotë Abdullah, mos u bë sikur filani, që u falte natën edhe dikur e la namazin e natës. Mos u bë sikur se filani që një kohë ka fal namaz natë, ama nuk ka mujt me mbaj gjatë, e ka lanë. Pse po i thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abdullahut? Nga se Abdullah ka për aty në njerëzve që ka bë ibadet shumë në rinin e tij. Madje orën transmetim, thotë kur është vjetru, ka fillu me çajt. Edhe po e pyet dikush pse, thotë ku më vepru ndryshe me ata që më ka mësu pejgamberi alayhis salam. Thotë ku më fal natën kaq recate namaz natë, tash më është dash me i përgjysmu. Se ju mlodh. Ku ma xheru ditën kaq ditë brenda javës, brenda muajit, më është dash me i përgjysmu. Thotë ma udhës kish me qenë, me artu i shtu, jo të i paku. Ka se mësimi e pejgamberit alayhis salam nuk ka rëndësi sasia, ka rëndësi kualiteti. Këta përmen edhe për njani për djetarëve bashkohor është një Sheikh Said El Kemeli, i Marokës, i Magribit. Aje të regon, thët, me të regoj, thët, një nëzënë si jam, thët, u qova një natë me fal namaz natë, ashtu sikur se ka fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thët edhe u lidha në namaz, në rekatin e pare lexova Bekaren, Ali Imran, Nisa edhe Maide. 4 sure gjata edhe sasia Kuranit i bjen 150 faqe. Thët, në rekatin e dytë, thët e knova, kul huwa Allahu ahad. Se nuk ka mujt tani në rekatin e dytë më me vazhdu me njëjtin ritëm. Kjo është ajo që shariati e ka lyp prej besimtarit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma mira punë tek Allahu është ajo që është e vazhdueshme, wa in qall, edhe nëse është pak. Edhe nëse është pak, mirë po është e vazhdueshme për një ditë, për një javë, po për një vjet, po pas disa vite, ka 2 recate të shkurta, kanë pesh më shumë se sa një natë namaz natë, duke u mundu me imitu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Këna lidhet edhe me njerëz, jo vetëm me ibadete. Thot Allahu për në Bedër, wa laqad nasarakumullahu bi Badri wa antum adhillah. Allahu ju ka ndihmu në Bedër kur ju ishit pak. Subhanallah, 313 veta kanë qenë në Bedër. Numri i atyre që kanë pat kuaj, thuhet ju kanë 2, thuhet ju kanë 5. Ju kanë 10-15 deve, këtë tjerë shumica në kam, kundër një ushtrije me kase me 1000 vetë. Që rendi deve ka qenë aq i madh, se Ebu Gjehli ka pas thënë, nëse fitojmë, kemi me nejnë në Bedër dhe me festu, kemi me pri deve, e kemi me hangër mish, edhe kemi me pi verë. Tash, që ka ndodhin Bedër, këtë e dim se fitu musliman. Pse? Se nuk është me rëndësi sasia, është rëndësi kualiteti. Mesin aty në Bedër ke patë Abdullah ibn Mesudin, ke patë Ebu Bekrin, ke patë Omerin, ke patë sahabë që vlerë aty në krahësim me mushrika, nuk mundet asmu paramendu. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shiko sa mirë mëson edhe për shoqëri. Thot pejgamberi alaihi salam, innama an-nasu kal ibli. Njerëzit janë sikur se devet. Në 100 deve, një
a e gjan, a nuk e gjan të mirë për me përdor për udhtim. Në 100 deve, një thot pejgamberi sa, a e gjan ose nuk e gjan për me marr për udhtim. Njerëzit thotë janë çështë. Domethënë që ata të mirëtit janë pak, ama bereqeti i tyre është i madh. Kjo është arsyeja se pse kanë fituar edhe muslimanët, edhe pse është përhap dini i Allahut. Kjo është arsyeja pse kanë fituar 313 vet kundër 1000-ve. Kjo është arsyeja pse kanë fituar 30.000 musliman në Qadisije përballë 120.000 persë. 120.000 me 30.000. Edhe kur i shkon Khalid ibn Walidi, i shkon Omerit, thotë dërgona edhe 4.000 veta po na vijnë dim. Ai i dërgon 4 vetë. Edhe ja shkruan një letër thotë pasha Allahun, çdo njëri prej tyre e ka vlerën e 1.000-ve. Ja çon 4 veta dhe letër, thotë çka është ndihma që ke kërkuar. Mos më kanë që i ka shkruar historia që të raste, s'kishëm me i besu. Mirë po, me që ata 30.000 vetë kanë fitu. Edhe me që atë numër të vogël të besimtarve, është përhap dini Allahut. Prioriteti tjetër, edhe i fundit që kemi me përmen për sot, është prioriteti i lehtësimit para vështirësisë. Shariati i ka dhënë prioritet lehtësimit e jo vështirësisë. Edhe kjo është diçka që Allahu e ka ditë natyrën njerëzore. Andaj thot Zoti, yuridu Allahu ay yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allahu don mi lehtësu juve, e njeriu është krijuar i dobët. Allahu don mi lehtësu juve, nga se njeriu është i krijuar i dobët. Andaj Allahu në shariat ka pru lehtësime, dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për me na tregu neve çdo herë kur ka thot Aisha, gruaja e tij që e përshkruan mas miri, thot sa herë që ka patur mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me zgjedh mes 2 gjërave, ama 2 gjërave halal, jo mes halalit edhe haramit, mes 2 gjërave ka patur mundësi me zgjedh pejgamberi sa, thot këne ka zgjedh eiserehu, ma të letën. E ka zgjedh se ato që ka qenë ma lehtë, nga se njeriu është i krijuar thot i dobët. Thot Aisha radiallahu anha, e nëse ka qenë puna për haram, pejgamberi alisam ka qenë njeriu që mas shumë t'i ka nejt larg haramit. Këtë rrugë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mësuar dhe sahabëve. Andaj në njërin prej haditheve që fol pejgamberi për Dejjalin, edhe është hadith i gjatë, në fund krejt të hadithit, përmendet se pejgamberi kur e kryen bisedën për Dejjalin, e sheh një njeri tek dera e xhamisë. Bikën ruku, bikën sejdë. Bikën ruku, bikën sejdë. Namazi shumë. Të dera e xhamisë me blloku derën. Atë pejgamberi sa me pret që po e kryen për me dal. Edhe ai vazhdon me adhurim, derisa pejgamberi alayhis salam thot inna khayra dinikum aysaruhu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, feja më e mirë e juve, pjesa më e mirë e fesë juve është çaja që është më e lehtë. Inna khayra dinikum aysaruhu. Pjesa e fesë më e mira e juve është ajo që është më e lehta. E që hadithi është në Adabul Mufrad e Sunan Imam Buhariu. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se njeriu duhet të shfrytëzoj lehtësimet që Zoti na i ka dhënë. Pasi që tha më herët njeriu në fillim të udhëzimit mundet me kanë shumë entuziast për me bë punë të mira. Mirë po masana i ka mulodh, ka me ilan. Kështu pejgamberi sa kur ka qenë herë në luftë ose në një prej udhëtimeve të tij, po ishte do njerëz që i kishin afruar një njeriu tjetër, njëri i bëj ke hije, e njëri i alaj ke syt, e njëri fladit ke të munu me i dhanë shërbim. Pejgamberi sa më thotë, çka ka ndodhur, çfarë është puna ti? Thanë, ky është agjerueshëm. Në udhtim, luftë, tha ky është agjerueshëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, leysa min al-birri siyamun fi safar. Nuk ka devotshmëri mu qumë në nutë në udhtim këtë. Nuk është punë e mirë, nuk është devotshmëri, birr, nuk është diçka që me cilën ti kish problem të madh. Ti tash na jeni ardhur në luftë e duhet me të nejt gati ty, pse se nuk po don me prish Ramazanin. Andaj pejgamberi ka thënë vetë ai i pari që u dalë dhe ka pi përpara tyre. Por mi tregu që lehtësimet Allahu na i ka dhënë për neve. Andaj është detyrë jona me i pranu ato. Këta pejgamberi alayhis ja ka mësuar dhe Muadh ibn Jabal. Ai djali i ri që u shkup tek pejgamberi sa më ka fal Yatsin me të, edhe në fund
kur u kry namazi u shku te populli vet ja ka fol Jacin edhe një herë. Edhe kur shkon atje për ja fal Muadhi Jacin, po e zgjat shumë. Sa që një herë në namaz fillojnë e janisin njerëz dalin për namaz. Nga se e këndonte surën Bekare me një recat. Kur e arrin lajmi pejgamberit alayhis salam, vinë ata duke anku për Muadhin, e thirr pejgamberi sa Muadhin këtu. Edhe i thot një pyetje veç. Thot e fettanun anta ya Muadh. A fitnexhi po don mu bë o Muadh? Apo don me i vendos njerëzit në sprovë? Apo don njerëzit me i sprovu o Muadh? Ai thot jo ja Rasulullah. Thot kur del shimam, këno kaq për Kuranit. Thot a nuk e din surën Sabbih isma rabbikal a'la? Wal layli idha yaghsha. Fillon pejgamberi sa janë një sure pak më të shkurta, ku i shkuta ato tranat. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot mos e zgjat, nga se mas teje falet plaku, falet nevojtari, falet thot musafiri. Vet pejgamberi sa për veten e tij ka thënë, dal në namaz me qëllim për me e zgjat. Fa asma'u buka'a sabiyyin. Mirë po thot e një fëmijë duke qajt. Edhe e shkurtoj për mos me la nanën e tij në siklet. Pra pejgamberi sa thot, nuk ka si s'kam vullnet për me dal me zgjat. Mirë po kur e një fëmijë duke qajt në xhami, do të shkurtoj shkaku që nanën e tij mos me vendos në siklet. Këto janë 3 parime që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na i ka mësuar e që na është mirë me i praktiku, edhe kjo është njëna prej pjesës më të rëndësishme të fikut. Fiku i prioritetit. Me ditë çka me i dhon përparësi kundër shkafit, me ditë që nëse në një çështje ka hajër edhe sherr, mirë po sherrri ja mund hajrit do të më lanë. Nëse në një çështje ka hajër edhe sherr, mirë po hajri ja mund sherrri në disa raste të caktuara do të më marr. Kjo është edhe shkimi shembullin e alkoolit. A thot Allahu në surën Bekare, thot yeselunaka anil khamri wal maisir. Pyesin ty për alkoolin e për bigjozin, thuj në të ka hajër edhe sherr. Mirë po sherrri ja mund hajrit. Mirë po sherrri është më i madh se hajri. Kjo është tash nuk mundna me thonë në të ka dobi edhe për marrën po punojna me to. Nga se është një farë dobi edhe aty. Mirë po kur e krahason me damin që ka ndodhur kë, ai dobi nuk përmendet. Pejgamberi sa për çet arsye nuk i ka lënë sahab 13 vite sa ka thirrë në Mekë, deri në shtirimin e Mekës kur ka ndodhur vitin e 8 Hijri, nuk i ka leju sahab asnjë me shku me prek një idhull për mëna çabës. Pejgamberi sa çatu dalë ka fal namazin. Mirë po ka thonë as mos me i prek. 360 idhull ju kam për rreth. Me zëre ke gjithë vendin me u fal. Mirë po pejgamberi sa ka thonë mos i prekni. Pse? Duhet me ditë çka është prioritet. Duhet njëherë me ja largu idhullin prej zemrës, kur e largon prej zemrës, ai shkon vetë me dur të veta thënë tani ata. Ose sikur se thot ajeti në surën An'am, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, mos i shani ata që adhurohen në vend të Allahut. Pse? Fa yasubbullaha adwan bighayri ilm, se shahat Allahu me të padrejtani dhe padituni. Se nuk bëhet nami pse ti ofendon ose shani idhull. Se na pedina që ai është i rrem, ai është statuja, ai është put. Mirë po, kur ti e shan edhe ofendon Zotin e tij, ai ta shan Zotin tënd. Andaj besimtari duhet me qenë njeri që ka prioritete, njeri që din çka me vepru, kur me vepru, në kohën e duhur, edhe çka është më rëndësi, ka njerë edhe me ditë çka mos me vepru. Ka njerë me ditë edhe çka mos me vepru dhe në cilën kohë mos me vepru. Andaj, në kohën e sotme pra, nuk i mjafton koha askujt për me marrë këtë shariatin e Zotit me punu me të, po duhet me marrë atë që kemi mundësi, atë që është më e lehtë dhe ata që e kemi prioritet në bazë të asaj që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me kaq po përfundojmë për sot. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum.